Janë përdorë edhe akuzat. A ka dëshmitar të përgatitur nga partitë politike në Kosovë? Nuk e di. Nuk e di. Është fatkeqësi që subjektet politike. Fatkeqësi është fatkeqësi që subjektet politike i shfrytëzojnë vrasjet kujdo që qofshin ato, se nuk janë vrarë vetëm pjesëtarë subjektet politike mas luftë, po edhe shoqëtarë të QKS të tjera etj. Për përfitime politike. Por është domosdoshmëri që më uzbard vrasja e secilës që ka ndodhur mas lufte. Absolutisht, edhe kështu që kur po flasim fajek për përgatitje të dëshmitarëve tjera, nuk ka çështë përgatit. Kushtimisht po them mu kërkosh, nëse mu ma kanë vrarë familjarin tim pas luftës, s'ka çështë përgatit, se unë dëshmoj vetë për familjarin tim. Po mirë. Domethënë, duhet më sqaru këtë se mos krijohet përshtypja sikur secili dëshmitar tash që dëshmon për një vrasje, nuk e tha, po mos krijohet përshtypja, po thom, po thon se e tha ti. Mos krijohet përshtypja që secili dëshmitar tash çen ka përgatit prej dikujt për më dëshmuar për rastin që i ka ndodhur. Për fat keq në Kosovë pas luftës jam tu fol, po ndaj prej periudhës luftës, pas lufte ka ndodhur qindra vrasje që nuk janë zbardh, që nuk janë zbardh. Edhe nëse kjo shoqni nuk i zbardh ato vrasje, edhe institucionet tona në radhë, por nuk i zbardhin ato vrasje, ato kemi për shembull kanë mëna kemi për shembull vrasje politike, të cilat ne janë marrë tema, janë aktuale. Se cila vrasje? Po janë e këtu aktuale. Se cila vrasje? Për ndryshe është poshtërsi shumë e madhe për cilin do subjekt politik me i përdor vrasjet për pena politik. Për shembull, përdoret vrasja e Ug Bytyshit në shumë raste, kam dëgjuar si vrasje politike kur dimë ne gjithë se ka ndodhur, dimë gjithë se ajo vrasje vrasë dika janë e kanë bëjë nevojë dënimin edhe autori dënimin ajo është dhe është një vrasje e cila ka ndodhur në pragun e shpistyre, kështu po janë tendenca shumë të ulta që të viktimizohen edhe fatkeqësisht viktimizohen në momente kur ju duan vota, kur ju duan për ta aktivizuar, për ta sulmuar u QK-n si kompleksi.